Okay. Ylli Besi dhe Gani. Plas vlerësimit se kjo mund të jetë nata e fundit për njerin prej jush në shtëpi. Dhe duke marrë parasysh që nuk do të keni dark të nominuarve, ka vendosur të ju liroj nga prangat. Dhe mos komunikimi për me banorët të tjerë. Ju inkuraroj të përdoreni këtë kohë për të biseduar dhe zgjaruar me të tëj, me banorët e tjerë rreth gjërave që ju kanë mbetur peng pa I diskutuar. Mos konsumimi I alkoholit mbetet në fuqi. Ju dëshiroj një natë të këndshme në shtëpi me të madhe në vend. Bye.